Më mërzit nuk do shumë të edhi punën dhe veprën në Ministrit dhe kontributin e tina për qeshje komptarë dhe për qeshje në vendit dhe të poplin, nuk do të mërzit shumë. Oshtë e vërtet që mesë dhe imbjes duke gjithat krenarin, forse me pas për to. Shu që duke me konë shumë krenarë edhe familja, edhe pare fisi edhe gjithë me punën dhe veprët e tina. Ko lënë një veprat mira, apo si do mos veprat që kanon e cedi për vendin e vetën të kumbit, dhe të duke mërzit fare heqë. Që duke konë shumë fort, duke një vetë shumë krenarë, për punën e tina, shumë të një dhejë. Shumë të një dhejë shumë. Që nësëm për këtë provo, po? Jo, e, së këtë Jo, më në respekt edhe në derim në shtrejtit në gushtime gjithë dhe kush është për gushtime. Tash të disot detale mi të regoj edhe Shukriju, njëri prej veprimtarve që se kumë pasi gjatë kohë, gjatë dhe primtarisë, dhe më ona, në shtreti ju e kini pas birë t'juvin, dha t'juvin, djallë ingritun intelektual, edhe kur i ka bo thirja të dheu, edhe kur i ka pa veprat, e, veprat konkrete të qykës, a ju o përkushtu, dhe më ona, fondit velin një atret edhe u qykës. Unë qatëherë njo, prej qatëherë njo ma shumë në shtretin, tashti me rastin e djekjes, dhe më ona bashkë vëpintarë si bardhymi, Shefqeti e tjerë i kanë qitë edhe detalët që në sreti ka qenë aktiv prej të dhëtënishës. Unë jam një ori kohëve të fundit për smundjen që ka pasë në sreti edhe për modestin e ti që e respektoj e nderoj shumë, aj nuk ka aplikue për asë një kategori të veteranve, po në bashkëveprim me shoqatat e luftës, ne kemi përgatit një mirë njohje për kontributin e ti në tri luftra qëllimtare, po edhe jemi angazhu që të varroset me ndërimet më të larta ushtarake edhe se nuk ka apliku. Përveç mirë njohjes, unë shpresoj që shumë shpejt dhe t'ja bojmë edhe pëse s'ka aplikue edhe certifikatën e veteranit pjestar i UÇK-s. Sepse, unë jem dhe njërin nga përgjecit për vetimtar të mërgatës jashtë, une nuk di vol, nështë po une interpretoj ligjin që ashtu që një pjesë e atyne që kanë kontribu shumë edhe që kanë tregu ka dishmëri me ardhë edhe në luft edhe në front, ne i kemi nderu edhe me certifikatën e veteranit fitar. Pasta edhe me një certifikat tilë për të ndërohet një sreti nuk ka bojnë, për kundra zi është e meritushme. Ne, edhe pse ata ishin modest, do të përpichemi për atë që të në lejon pushtet e mundësit që veprimtarët e tilë mos me ilon pa ndërru për veprën që kanë bo. Se në është edhe zgjata, po kjeni kjetë krenar, familja në kushtë edhe zgjata për veprën e tina. Falënderit shumë. Në prasë me ndërzu kryetari të vëratën, pata që mi thonë e pi qatë për Nësretën, po mi se datë kontervijën në me qatë që i furja mushi. Për mu Nësretën e kom jo të vonë, po në basë bardhullit, njerëzve të luft, brajnë drejës, që është pjasharit, njerëzve që do të Nësretën të aman e ka njohë për themel, unë e di pak a shumë atatë të cilat u falë dhe i tash, po një gjatë që më ka bërë për shtyve të Nësretën është nashta edhe hishë që të projë nëse tonë që mu më ka që malin e aty në njerëzve që ju njajnë me përpimtari, me modesti, me pumë, me përkushtim pra dhe në ullin nuk e kom njohë, dhe sa i sukër banë në ku njohë, në ullin të i sukër banë. Dhe shumë në mënojë këtë ka qenë një për aty në njerëzve ma të pik të këty në qka kem ledhu për në ullin, unë personalisht në ku njohë të dhe i sufit dhe njerëve që i gjatësën shumë i sufit, qofë në nivel kulturor, qofë në përgatitje politike, qofë në dorim, qofë përgatitje atëtore, kështu që ju, si familje, si rreth, po dhe ne si shok, edhe pse ai ka shku në botën e përkrejshme, ne do të burë me vepë dhe këmë të ti. Sa e për këta zaj që kjo e premtoj për ka certifikatët e këto, është pak vana ligjore që du të akshyrë nëse aja botë, sepse dijet ato është një proces tjetër. Dëshira mjafton, më kuam, pastaj këto të fjalë që më smesim premtime dhe më thonë na premtu nuk punë, sepse kjo varet shumë për çështje ligjore, certifikata atje në arsinë, që besoj që aty duhet pak
kon ma të tërheqë në raport me dëshirën që e ke. Unë menoj ato që kryetari me plët dhëmet, sepse pa pandemimin e tijë dhe vendimin e tijë nuk delë, ashtë në mirë një hujet, për në sretin ku kam hitë me plët dhëmet, kuptim i shkone mirë që gjëti datë për se gjaldi, po dhe post mortum dhe njëri u duhet të vlerësot edhe, masë që këna dhëtë. Këto që lavdi, qofti për e që kujtimi për to, kërnari për ju, kërnari për ne, dhe begati dhe pasëri për kombin tonë që ka pas djemë që në sretin. Zotë lëshë në shumë. Të rëndëm dherën në knasin se në namër të veteranëve të ushtrisë në Kosovës, në namër në kryo shokë, në namër në gjithë mërgatës, që jo dëzoj një njëj post-mortum për veprimtari njëj sinistreti, që edhe njerë thashtë që du të më konë shumë këna për punë në veprim të kina. Shumë për në namër në kryo shokë, në namër në kryo shokë, në namër në kryo shokë, në namër në Në bëjshë me ndërë. Që Allah mori me njerë që të mune, që Allah kushtim që të mune. Po, vetëm në mirë, po. Në dëmë hecë, këtarë në mërdeve, ty në ju këpun falje për Brian Dreshen. Brian Dreshen e ka pas plan sot në nëjë gjithë ditë. Nëse ju ma falni, e kom plan me morë sepse do të shkoj me po për Sulejman Berishën kullën që ne në e ka dhonë artë. Dhe protagonist që ka qenë është dhe Brahimi. Thasht ta shrujtëzoj, nëse ju ma leon, veç me lejën e juve, une e kisha marë.